Mëngjesin e sotëm është ndarë nga jeta në moshën 71 vjeqare Mojkom Zeqo, një personalitet dhe figure shuar në fushën e kulturës dhe tre shimnis kulturore shqiptare. Mojkom Zeqo lindi më tre qëshor 1929 një 1929 në qytetin e Dursit. Familia ti është me origin nga Libohova, ku dhe arsimin filor. Në vitin 1967 nisi të ndishtë e studimet në Fakultetin e Histori filologjisë në Universitetin e Tiranës dhe në 1971 u diplomua në degon gjush qipe dhe letërsi. Më pas, në vitet 1979 dheri në 1987, ishte punoj një shkëndësor pra në Muzeut Arkeologik të Dursit. Më 1987 mjetën në 90, të si specialist në sektorin e artit antik në Akademinë në Shkencave në Tiram. Në 1991 mjetën dhe 1992, mjetën në a ishte kandidat për deputet, ku u zgjodh dhe shërbeu deri në vitin 1996 si deputet i Partisë Socialiste. Më 1997 deri në 2005 ishte drejtori i Muzeut Kombëtar. Më i kom zejqë është doktori shkencave dhe mbanur dhe në urdhin e lartë mjeshtë të rimadhë. Emre ti është i lidrë në edhe me fushën e letrave. A hi është autor i gjëllit dy librave me poezi, studimeve arkeologjike për historinë e artit, si dhe të një numëri skenarësh për filmat kinematografik dhe televiziv me karakter arkeologjik dhe kulturor, duke vlerësuar me qmime të, të para për librat e ti. Veprat dalohen për një stil lakonik, të njeshur dhe rëdit dhe mbahet si pionier i postmodernizmit në letrat Shqipe. Krimet e ti janë përkthyrë në shumë gju, si anglisht, frengisht, greqisht, italisht, bulgarisht, rumanisht, e të t Njëkosisht, a imba në autorësi në tri ekspozitave vetjake në pikturë. Mojko Mzeqo ka përfajsuar me djetra e er Shqiprin në konferenca shkencore ndërkomtare dhe është vlerësuar nga personalitetit të lartë të kulturës shqiptare dhe të huaj. Ajo është cilësuar si një enciklopedi dhe një nga zërat e rëndësishëm të kulturës në vend. Mojko Mzeqo vuan të prejkosh nga një sëmundi e rëndë e cila i mori dhe jetën, por, la pas, gjurëm të pashlyshme në letërsin dhe kulturën shqiptare.